Analisti zbërthen lëvizjen e Ramës, ja loja që po bën për të kontrolluar SPAK-un. Analisti fitin zekthi në një komentim të situatës për zgjidhjet e kreut të ri të SPAK ka deklaruar se puna e prokurorisë së posaçme në këto 3 vite ka qenë një dështim. Zekthi ka shtuar se kryeministri Rama nuk po bën lojën e politikës për të pasur kontrollin e SPAK, por po bën lojën e entiteteve të tjera. SPAK ka thyer pritshmëritë se mund të bënte diçka, ka dështuar tërësisht. Tani po i njëjti entitet politik kërkon të marrë nën kontroll për 3 vite të ardhshme. Jemi në një situatë pike ku regjimi politik është i paqartë ku nisë e ku mbaron, vetëm e ku nisë e ku mbaron mafia e korrupsioni. Jemi në një pikë që mafia dhe sistemi politik konkurojnë për të njëjtën gjë. Për të drejtuar të njëjtën territor ku nuk ka vend për të dyja. Rama është duke bërë lojën jo të sistemit politik, por të entiteteve të tjera për të pasur kontroll ndaj SPAK. Zonja Kim, duke qenë se amerikanët kanë paguar para, e kanë sjellë ekspert për reformën në drejtësi. Nuk besoj e kanë bërë për t'ia lënë Ramës, sepse nëse do të ishte kështu, nuk do të bënin fare reformë, sepse politika e kishte nën kontroll drejtësinë. Por janë përpjekur të bëjnë një reformë që kjo të mos ndodhë. Por krimi dhe korrupsioni janë kaq të rënosur në politikën e Partisë Socialiste që vihet re se është shumë e vështirë të zhduket ky kontroll gjigant që kanë mbi drejtësinë. Përpjekja e SBA-s është që sistemi drejtësisë të mos bjerë në duart e Ramës, ka deklaruar ai.